Në prag të muajit të shenjtë Ramazanit, janë shtuar mishterinjtë në tregun e gjelbërt, të cilët po përgatiten për të filluar këtë muaj. Të intervistuar nga televizioni Shenja, disa qytetarë ankohen për çmime të larta, e disa të tjerë deklarojnë se janë çmime reale. Ndërsa, shitësit ankohen se nuk kanë shumë shitje, pasi sipas tyre, kriza dhe shtrejtimi i çmimeve e ka bërë të vetën. A keni blerë diçka? Keni blerë diçka. Si ishin çmimet? Çmimet rallë, si qera vetë. Po, çmimet mira, jo, dvolishme çmimet, nuk janë shumë shtrejta, si thënë. Mira çmimet. Po, stash, kur t'hina në mujë Ramazanit, me siguri, çmimet të kanë me ndru. Inshallah, që qërë qëmë rridhe me para herën. A keni blerë diçka? Pa, për bledë, da blejmë, qatë që kemë pas, qatë e blejmë. Shmime që shëshë? Pa shmime një ajon, qatë a shmime jo. Ska ndryshme. Qytetarët thonë se pavarësisht se si janë shmimet e produkteve elementare, ata detyrohen që t'i blejmë për shkak se janë në prag të muajit të shenjtë Ramazanit. Ky kejnë të u përgatit. Që shëshën shmime? Bo, bo, po e di që me thonë, be, pak, na, ta më shkama bo. Me shbu, me bo. Me shbu me morë, duhet, Ramazan. Po, në morë, mire në qimë, mire, nuk janë shumë të lartë, mire. A e pregatit? Po, që ka të pregatitës? Do të morë me, alo kako. Su shta, no, ka, qdo ditë mërshme morën, ka ofri mi, që ka të bërshë, që është? I shodha dhe i kabul kejtëve edhe neve, i shodha në abon, edhe pranimin i shodha e pranon zotin, si ka hije, si ka i shodha, e i shodha në që përhajrë, që e të rëzishka me bërshë. Pa, për çdo ditë është kjo, nuk është vetëm për muin, se përgatitja është ka kemi me bu për muin, si për çdo ditë ashtu. Çmimet si çdo ditë. Çmimet a di çka? Çta i kallzova çati idiotit? Çmimet kush si ka rrogat. Por ato si ka rrogat e mira, unë e kam elhamdullillah, unë mirë jam. E kam për mund as i pyes ajo as çka. E marrë dhe shkoj, ama ato që me 20-30 milionë orë valla pak problem është. Në anën tjetër, shitësit ankohen se nuk kanë shitje të mjaftueshme. Sipas tyre, çmimet janë të ulta, ndërsa thonë se qytetarëve u duken të larta. Po nuk jemi të kënaqur se janë çmime shumë të larta, nuk ka shitje shumë. Çajo është problemi më i madh çati. Si qëndron interesimi qytetarëve? Shumë dopt. S'ka interesim, shumë lisht janë. Serenia hiki, i largun, ministrat e tonë, luin futbol. Interesimi i qytetarëve është mjaft i mirë, mirë po parë s'ka. Çmimet çishin. Çmimet janë shtrejta pak. Për buxhetin e qytetarit është i shtrejta. Për ne tregtarët është e lirë. Duke bërë krahasimin me vitet e kaluara, tregtarët deklarojnë se këtë vit është më dobët rreth 40%. Përndryshe, muaji i shenjtë Ramazanit fillon më 23 mars ditën e 8.